Mirëmëngjes të gjithëve, mirë se erdhët në këtë të premte. Të uroj dhe shpresoj të kaloni një fundjavë të bukur. Besoj keni bërë planet tuaja për ditët e fundjavës, për të çlodhur, për të rikarikuar veten, për të nisur javën me plot energji. Ndërkohë, keni parasysh që edhe përgjatë fundjavës hidhi ndonjë sy, edhe di që qëndroni gjithkohës në telefon, por her pas here, përgjatë kësaj periudhe, ka pasur shumë ankesa nga qytetarë të ndryshëm, të cilët kanë marrë një mesazh të dyshimt në telefonin e tyre. Një mesazh i cili ju kërkon të shtypin një link dhe më pas të komunikohet rreth një pakoje e cila ka ardhur apo jo në post. Mesazhet të tilla të dyshimta janë shumë të rrezikshme sepse ato mund të rrezikojnë financat tuaja, sistemin tuaj bankar, edhe gjithçka që lidhet me të dhënat tuaja personale. Një prej ekspertëve të IT-s do të shpjegojë këtu në studio se si të mbrohemi nga mashtrimet online. Këto mesazhe të cilat vijnë jo vetëm në telefonin ton, në WhatsApp apo në telefon, por gjithashtu vijnë edhe në email. Si duhet të sillemi ndaj mashtrimeve të tilla që të mos biem pret, mos rrezikojmë të dhënat tona personale. Do të jemi pas pak me ekspertin IT-s Tomi Kallanxhi. Ndërkohë do të jemi me historinë e Elenës. Ajo është një vajzë e re, vjen nga qyteti Korçës, por do të tregojë historinë e saj se pse la Kanadan për të rikthyer në Shqipëri dhe për të jetuar këtu. Prej një viti ajo punon dhe thotë që në Shqipëri është shumë më mirë sesa në Kanada. Do të shohim edhe historinë dhe gjithçka që do të rrëfejë në lidhje me punën dhe jetesën këtu në Tiranë, por edhe në Korçë. Ja ka dalë, të dalë të fitojë më tepër se sa çmerte në Kanada teksa ishte në një shitje në furrën e bukës. Ndërsa në kuzhinë kemi plot receta dhe sot, kështu që qëndroni të fokusuar në ekranin e Report Televizion, shkojmë së bashku të zbulojmë recetat me Albanën. Gati ka bërë Albana produktet, plot ngjyra, pas kemi ngjyra përsëri sot, mirë se të gjeta. Dhe dihet sa më shumë ngjyra, aq më shumë vitamina. Bravo. Kjo është e duhura. Bëhemi gati për tryezën e sotme, për drekën e sotme, duke e nisur me një recetë perimesh. E sigurisht, duke u fokusuar tek erzat, tek kombinimet e tyre dhe tek shija, ajo që duam të nxjerrim në fund fare të recetave tona. Kemi tre sot apo jo? Si gjithmonë. Po e këndoj me vete. Kemi filluar, jemi në transmetim. Po do të thush ndonjë gjë? Mirëmëngjes. Jeni që gjithë mirë, jeni ju. Arsyeja që ne kemi kaq humor, kemi aq adrenalin dhe ça të them atë për unë, një përshëndetje shumë të madhe dhe një super përshëndetje. Kaq. Jo, ti mos thuaj asgjë. Thjesht vetëm premte sot. Është gjithë tjetër sot. Dhe ajo adrenalina si të hënën e diel. Por ne punojmë njësojmë jashtë. Si të premte si të unë njësoj të lexojmë, me thënë drejtën. Po si mos një njerëz që nuk është njësoj çdo ditë javë. Kur un kam një staf kaq të mirë, që them faleminderit Zot që jam këtu. Po. E vërtetë dhe stafi e mban mirë të zonjën. Shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë, shumë preferencave. Dhe për të satën herë them o Gabri e yll fare. Mirë, tani fillojmë të lëri këto furra, se ne nisëm me furrën këtu te dora. Fillove me tjetër pastaj. Po çfarë duhet të bëjë? Një tavë me patullxhane. Por jo, tavat që ne themi ato që kap në mes, bëja të varkën mbushe. Jo, kemi një tjetër. Pra është tamam sikur do bëjmë një pundore. Sikur do bëjmë një pundore. Kam patullxhanët që i kam prerë të tilla. Kam mishin e grirë, te mishi i grirë unë pa tjetër do të shtoj disa erza. Detin e kuq, qepën, pa tjetër, edhe erzat. Do të vendosë dorezat. Pra këtu e kemi të pamarinuar. Ose këto dorezat, jo, dorezat një numër, ato që kam marrë. Jam dopsuar unë. Ti ke dorën e të vogël. Jam dopsuar unë. Nuk e sa më dopsuar. Të duhet tani për në verë, të duhet në etik për në verë. Po qa vera, moj zemë, qa vera, ja. Opa, i largoj këto patullxhanet, i largoj njëherë, që mos të merem, ja, i vendos këto. Tu, do të marrë specat. Ti tregoj mirë se çfarë duhet për këtë recetë. Tregoj ti dhe unë, avash. Speca dy ngjyrshe, edhe jeshilen edhe specin e kuq, mishin e grirë, qepën, hudhrën, si të po i shikni në tryezë, salcën e kuqe,
Bim aromatike majdanoz koper, vaj ulliri, piper të kuq, posalc të koncentruar, piper të zi pa dyshim për të reguluar shien, dhe këto janë produktet e një tave të këndshme për ta gatuar ditën e sotme, në fundjavë, kur të keni ju dëshirë dhe kohë. Tavë me patëllxhan role. Pa dyshim që për t'i kaluar patëllxhanët në role, për t'i mbështjell ato, duhet të jetë një patëllxhan i madh, të prihet holl, në theta të holla, në mënyrë që t'jenë elastike dhe mbështjellja t'jetë më komode, më praktike. Dhe që t'keni mundësi edhe t'i shioni ashtu bukur, të bukura dhe t'i qëndrojnë të këndshme në tepsi apo në pjatën ku do t'i servirim ne sot. Do t'i shoqërojmë patjetër këtë tavë, si të dëshironi ju, me salata të ndryshme të stinës. Tani ka variante nga më të ndryshme, s'themi dot, s'ka receta, sepse të gjitha na i ofron ky sezon, absolutisht. Që tek bimët aromatike, jeshillëqet, fillojnë avash-avash, perimet njëra pas tjetrës. Dhe kjo fal kohës që është, domethënë, të filloj vapa dhe të mendosh, të bësh pushime që në prill, domethënë, fysh në det, që në këtë stin ngroje totale. Ç'të keni? Globale. Që të keni atë humorin e duhur që ta nisni ditën ma të haren, sepse të gjithë kemi probleme në shtëpi. Sepse që të gjithë shohim në mëngjes të gëzuar? Absolutisht jo. Askush. Në dorë kemi në fakt, e kemi në dorë. E kemi në dorë. Bëni një kafe, një xhezme me kafe, ama, ama si ju sjell në Terezi. Ama si ju sjell. Ti ke shpinë dy besoj. Kam ndavi goca. Jo, ti nuk më besoj që ti nuk e ke pirë kafen, se ti nuk rri dot pa kafe që herët në mëngjes. E kam pirë, e kam pirë. Një të parë patjetër që e ke. Një të parë kam pirë. Kjo është e dyta. U ka një aromë fantastike. Në kafen e dytë e ndjej tamam. Ajo e para është gjumësh, po e vërtet. Bravo. Ajo e dyta është tani për lezet. Arën e ke kështu te krevati. Na vizat tona e pim kafen, ja. Ne të dyja e pim kafen pa sheqer, duam të ndjejmë aromën, kënaqësinë, dëndësinë, ngjyrën që t'i jep kafe turke ama. Edhe kjo, fal cilësisë së kokrave të gëshetuara, të pjekura, të bluara, ndaj na ofron një kënaqësi të jashtëzakonshme teksa e konsumojmë dhe vetë reklama që është për kafen turke është aq e bukur sa të gjithë kemi provuar në shtëpi kur dikush dëshiron të na zgjojë, mjafton të vërgjezven dhe ajo aroma që përhapet në të gjithë shtëpin të jep një kënaqësi të jashtëzakonshme. Kemi thënë gjithmonë, mëngjeset kanë nevojë për diell, për buzëqeshje dhe për një kafe ama, kafe turke. Ja ta mbush edhe me ujë. Kafe turke. Te kafja turke? Ma, vetëm aki kujdes, vetëm aki kujdes, sepse ajo është më e rëndësishmja tek... Gjetetish ku të falesh, ta mam! Tek ajkat. Të ajkose. Në momentin e fundit dihet se çfarë ndodh. Tani, siç e pat, kam mishin e grirë këtu, kam specat që i preva, kam qepën, do të shtoj. Kripën? Kripën? Nuk e di pse arrita ta hedhën në këtë tas kaq të vogël, as vetë nuk e kuptoj. Po s'ka gjë. Do ja dalësh edhe aty se duhet të ulemi të gjejmë tasat e tjera me dollapët. Po ja, moj vajz këtu. Salcën. Dhe një trazim i mirë bashkë me vajin. Vaj. Ka që më duhet këtu. Pra edhe njerë në tasë, si që shihni, kemi përzier mishin e grirë, specat, ku dominon pak të ziku që me thëndrejton, të grira në kubik ose në copëzat të vogla, salcën e koncentruar, kripën, piperin e kuq, piperin e zi. Ti po të duash. I trazoj mirë mirë. Gjithë dëshirën tënde të madhe do majdanozin. Tek në blender, sepse nuk dua që majdanozi të jetë i grirë imët. Kap një tuftë madhe se do të duhet edhe për më pas. Fut një tuftë madhe që të ketë mundësinë të grihet. E dim shumë mirë që kur vendosim pak nuk grihet sepse duhet të mbushet paktën gjysht pjesa e poshtme, ja, shiko. E punojmë mirë. E punojmë që gjithë masa këtu. Ja, shkaj dhe pak të spec të kuq. Ja, e griva. Sërish, pak piper. Dhe sërish. Dëshiron të hapë këtu afërtejsh, të ndjesh ato aromën e livadhit. Hajde.
që vjen nga Majdanozi, kur hapet. Ka një aromë dominuese, ja e grim kështu, edhe për recetën tjetër, meqense i duhet Albanës për të gatuar, merret me dorë dhe shtoja tek mbushja, sepse me të vërtet ndihet ajo freskia, aroma e mirë që ka Majdanozi. Prandaj dhe them, këtu duhet, këtë pjesën tjetër e kam për recetën e dytë, për pjesën tjetër, prandaj thash. Të lumshin duart, të lumshin duart. Marim kështu një njërë. Pra na duhet të jetë freskia, na duhet të jenë që të gjitha. E punova mirë, mirë, ne e dim shumë shumë mirë që çdo brumë duhet punuar. E shtë doreza, se dhjetë që doreza... Ne do të mbushim patëllxhanët role. Përsërisim dhe një recetën, dërsa të fillojmë tani të mbështjellim tek patëllxhanët të cilët i kemi prerë në fetëza gjatësore, të holla dhe elastike që ato të përthyen lirshëm, por jo të thyhen. Shohim, kemi 4 patëllxhanë, vaj me erza për marinimin e tyre, të cilin dhe ta përgatisim, ndërsa për kimën 300 gram mish i grirë, një spec i kuq, një spec i jeshil, një kokër qep, një kokë hudhër, një tuf majdanos, një lugjele salcë e koncentruar, dy lugjele vaj ulliri, kryp, piper i zi, piper i kuq. Në të njëjtën kohë, do të përgatisim edhe salcën, ku do të përdorim 200 ml salcë domate, një lukë çaj piper të kuq, vaj ulliri, kryp, piper të zi. Tavë me patëllxhan role, shënojini, bëjini foto për të marrë shënim këtë tavë të veçantë me patëllxhanët. Sa e sa receta ka? Do t'i luim me këtë salcë patëllxhanët. Edhe pak pa që bra ndërthurjen e vajt të ullirit, me vajnë e lure djelit. Pastaj me furç është më kollaj për ti. Me furç do t'i bëj, pa tjetër që t'i bëj me furç, po bëj për zjerje një herë mirë, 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 mirë. Edhe jemi këtu ku duhet. Ja të regojmë pak si kemi prej patëllxhanët. Me bismillah si shbëjnë di kur gjyshe tona. Që të përthyhen dhe të mos thyhen. Pra thjesht të përthyhen, por që të mos prishet struktura e tyre në një gjerësi të 0.5 cm. Kështu. E tani, unë kalibrim. Hajë, 0.5 është ajo. Si ka më të që kalibrim, pa hajë. 0.5. Pu, kjo premtja si është. Kjo është dashurin në vete. Po të bashkosht, të dyja del gati 1 cm. Ja, ja. Sigurisht që duhen patëllxhan të mdhejor, unë blak, të janë disa forma. Ja, duhet që të ketë pak djene të gjatë, të ketë gjatësi që në unë të ke mundësin, unë edhe ju, të ke një mundësin të mblidh një role. Pra, e ngop masën si përfaqin e patëllxhanit me... Moj, të kaloj pak të kafja. Ua, unë i shumë. S'ken të zërsom, për në ti. Ajde, ajde. Ajde, ajde, qupa. Pas ki punë të kësoba sot. Si është ajo, hajde nusja madhe, hajde na hidh një vallë. E bëra pa muzikë. Hajde nusja vogël, të dëgjojmë një lodër. Dhe lodra jonë, me mirja, kjo është. Tani. Ti e madhe apo e vogla? Unë jam vjera, një gëtë sotë. Unë jam nona. Tani, mos të bëni ta maqarë që të mbush një shumë. Dhe të hapi pastaj, me dorë. Ok. Edhe një qikëzë, qiko gjithë, është një gatim gjithë vlera. Bëjmë hapjen. Dhe hapja, me mirë bëhet, ta pëtë mundja pa doreza, pa doreza, pa doreza, doreza pengojnë. Ja, ma mbështil njërën që ja, këtu. Të vazhdoj me diçka. A, po. Do mbështilet thua? Po pëse me mos mbështilet, ja. Ja. Pra, pas t'i ka dente, kështu si që është t'a vendosësh. Për mbys të vendosim dhe salcë ndoshtë të tepsia jonë. Dhe këtë tjetë forma, do dalin shumë të bukura në fund. Urdhëro. Do vinë të tjera të më pas, edhe do të bajnë njëra tjetërën. Ja, nisëm me të parën. Vazhdojmë me të dytën. Dhe duhet a keni parasysh faktin që
mos merrni një tepsi shumë të madhe, sepse këto role duhet të jenë të ngjitura mirë me njëra tjetrën, afër njëra tjetrës, që të mos hapen, mos u shqetësoni se asgjë nuk do hapet, asnjë gjë. Po. Asnjë gjë nuk do hapet. Pra? Ja. Opa. Të ken hapsirën e tyre. Ja. Kështu do veprojmë. Pa, pa tjetër që do veprojmë edhe me të tjera dhe do të presim edhe nëse nuk na mjafton të bëj gati këtë tjetrën. Ja, po marr këtë. Marrim edhe thikën. Kujdese, kujdese mos. Po se kamerën e parë. Se kamerën e parë që largon me sa milimetra duat. Te 0.5, ja për shembull këtë e ke të ka kaluar pak thika bashkë me këtë tjetër nga fundi. Pse më ka kaluar? Sepse është fundorja. E mo je. Është fundorja. Është fundorja. Fundoret po i heqim. A bo bo, u bën këmbët ti bien kokës. Ha. Ja. Edhe kjo fundorja që po sjellun tani, ndoshta s'do të hyjë në punë, por megjithatë po mundohem që ti. Jo, nuk, jo, nuk do më hyjë në punë, se mos e shumtoj gjën. Ja, deri këtu. Është art, është piktur. Nuk i ke vendosur as dikund, as në ujë kripas. Është është Picasso bashkë me Nerudën, me fjalët e Nerudos, edhe Delia. Po, po. Si jam sot. O, po, po, aminiki, hajtë aminiki, hajtë, shiko kafin, lori ato si bëj vetë. Sa lekje dhe ti, si thonë, kur të derdhe të kafje. Të bëtonë, dhe të muajt, nuk kam asi lekë. Mimi, se të bëjmë tjetër, se kemi plot. Thjeshtë, mos na e nxirni, kënë u derdhe kafje. Mil, mil. A, kjo rezia jonë është e pasur në shpirt edhe kudo. Po që do të gjepin, me i vajs, po që do të gjepin, që do të gjepin, ja. Urdhëro, pu, pu, ja. Qik fare, si që duhet, ja, po e kemi, si që duhet. Me ajkën si që duham ne, zonjë këtu e ke, avash, avash, o të bëf e shion vetë si të duash. O të bëf zonja kur vanë. Këto fundoret, kemi ca shprehje, me gjithë respektin. Bëfsha kurban, llogaritët. Ja, Allah, kurban, kurban. E mua gjyshe ime më thoshte shpesh kështu. Kanë mbetur kështu, po dit, ja. Ditë shka nuk edhe i përqafojmë dot. Këto mënyrat dëshirore që kalojnë disa limite të caktuara. Ja pra si do duket, ja pra si do duket, tava me patëllxhanët role të mbështjela me këtë përzierjen që i bëm që në fillim, me mishin e grirë, me specat, me majdanozin, kripi për të zi. Pra duke i dhënë disa... Pa, do të ambullim dhe me salcë. Po, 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 avash, avash. Shqy që nuk do t'jenë në të thatë, jo, po këtë jo. Dhe salcën sipër, gjysmën e kemi përgatitur, kemi hudrat për t'ja shtuar, sepse aty në salcë dhe kombinimi me hudrë, i e bë gogja shie. Ua, si e ke bërë këtë vëndi. Do të duhet një patëllxhan i ri, apo jo? Ua, si e ke bërë vëndi. U, po ti si e bërë e dje me petët, së të thamë gjë. Po që një... Hazur gjë vapësht, hazur gjë vapësht, nuk e di. Nuk e di sa nga me gjau. Sa do bëjmë nga këto? 7, 8, 9, 10, 11, apo dhe një do të anëzirin. 12 i bëjmë dhe një kemi, e kemi qift. E kemi qift gjërat. Ja. Shiko, masën e duhur, pra që kam të ma. O, peshtrim, me gishtrin, ja. Me një mbushje të tilë. Po të doni ju që ti keni të shtrira, thjesht të toni djathë sipër. Mi prit, mi pritit që këto hola, se trasha i ke bërë. Ajde. Po ja, mentova për ty se ti do ankoheshe. Sa të trasha i ka bërë noj. Vendo se këtu në mes, ka lezet këtu në mes të rje. Nuk e ka respektuar para atë 0.5 mililitra. Ua, sa danoqe. Jo, po ishte vetë patëllxhani më i madh, është dhe më gjatësor, kështu që ndikon pak. Ja. Ja të marim të thatim. Si do jetë deri në fund. Me zi po presë që të piqet, që të ashiojmë pak të metodën e re të përgatitjes patëllxhanëve.
pa fund ka receta me patulxhan. Ças mund të bëjmë? Që tek salcat e ndryshme, tek tavat dhe deri tek likot me patulxhan. Gjithçka. Salat, sup, gjell, çorb. Ëmbëlsirë. Të mbushura. Edhe ëmbëlsirë? Patjetër pra. Të likoja. Okej. Mirë, thashë se kishte ndonjë ëmbëlsirë kështu me mbushje. Ja, ja. Tash po t'ia fus kot them po, ja. Shiko. Ja, o palace edhe kjo këtu. Rregulloj çik ti këto. Mirë, unë mirë. Unë bëj, rregulloj një çik që të jem bukur. Mirë, janë me drejtim në qendër, ja kështu. Ku do të vendoset janë edhe dy këtu? Ja, drejtim nga Turqia. Po deshe në mes fare mund mos vendoset asgjë, thjesht ato salcën edhe ose vendosim të mbushjen siç është kështu. Sa qofte me këtë më? Po, vendosim një qofte të madhe këtu në mes edhe del pak më ndryshe tava. Ose jo? Po të xhan. Pra të duhet edhe dy. Për të mbushur? Edhe dy. Në rregull, ja. Të merrem unë me qendrën? Po merru me qendrën, me çka ke qef qendrën merru. Ja këtë. Ndoshta si ishte kështu në plan, ë? E kishte jo, nuk ishte kështu në plan, po ndryshon ti plan. Bëjmë çik kështu, kreativitet ndryshe. Po bëjmë një qofte madhe, shif. Ja, muj, ja, ja, qofte, për bukuri është. Shumë bukur. Shumë duket mua, pas të se shumë. Shumë duket mua, pas të se gjatë rrugës. Puna në urë, nuk them gjë. Ta dini ju sa herë del kjo nga skenari. Ja dhe një të duhet këtu dhe është okej. Edhe një shka? As mbushja nuk na ikë ndëm. A bëm qift apo jo? Më duke se... E kur orëzon mesi. Bëm qift, ja. Të vendosim edhe salcën, sepse e kemi ndarë në tre procese punën, përgatitjen e brumit, të qofteve, të mbushjes së patulxhanëve. Më pas prerjen e tyre, nuk kemi nevojë që ti... E kam dëshirë ta bëj edhe këtë. Po kemi pak vend këtu në mes. Nuk dua që ta lë. Jo, kemi tamam vend. Ja. Edhe për numrin 12, që kemi zakonisht si një simatse, ja kemi një vend këtu. Për qoftet apo biskotat dhe çfarë gatuajmë tjetër, zgjidhini erzat e dëshiruara për t'i vendosur në mes. Edhe atë sërish, bëje qoftën e madhe fare, edhe këtë këtu, se do bëhet avash. Jo, po ka madhë mos na... Jo, se do bëhet, do shkoj salca mos u... Mirë, ja, po ja shtojmë këtu. Ja, shikoni. Op. Këtu. Dale. Aty ku duhet, ja, shiko, tamam, me kemi. Besoj se bëm diçka. Këtu, do të shtoj edhe këtë pjesën. E marinimit, vajnë e erza ishte ai, me piperin e kuq, erën e zi, e përzije. Do të marrë edhe këtë pjesën tjetër. Pudrat, që t'ja shtojmë. Vetëm kjo na doli pak më e madhe, por që s'ka problem. Do të ulet volumi, do të piqen, do të tkuret patulxhani dhe do të presim derisa mishi të ketë zier, të jetë pjekur dhe të ketë marrë aromën e vetë. Do të vendosë të gjithën ashtu kokën e udhërës? Po. Më thashë, bëjmë diçka në mes, po jo të vendosë të gjithë kokën e udhërës. Mirë se do të alargojmë, do bëhet si salt, si tru, thot Albana, kur piqet një kokë të hudhre. Do të përhapet aroma shia dhe në salca të kuqe shkon pa tjetër dhe në mbushje të caktuara edhe me tavat të tjera e kemi provuar. Ja, ku përfundoi receta, bëjmë një përsëritje të tabelës me produktet e tavës së veçantë që sollëm sot me patulxhan role, duke ndarë atë në tre pjesë, në tre momente, marim 4 patulxhan, po sillim një shembull të përafërt, duke i prerë në mënyrë gjatësore dhe më pas duke i marinuar ato, për mes një vaj me erza. Ndërko, për kimën, kemi përdorur 300 gram mish të grirë, një spec të kuq të prerë shumimet, po ashtu dhe një spec jeshil, një qep të gririmet, një kokë hudhër që jo të vendosni në fund fare, një tuf majdanos, një lugjele salc e koncentruar, dy lugjele me vaj ulliri, kryp, piper i zi dhe piper i kuq. Salca që ju e patë në fund ka 200 ml salc domate, një lukë qaj piper të kuq, ka vaj ulliri, kryp, piper të zi. Besoj tani është më e qartë, më e plot dhe brënda gjithë shpjegimit të mundshëm, që t'i vendosësht edhe speca. Po, i vendosë edhe speca. Për të dekor, kam,
jep një super shije të veçantë. Si të doni ju, mund t'ja shtoni, mos e vrisni mendjen fare, ha? Se nuk do se kjo tavë ka të gjitha. Shijen, bukurinë, në rregull, dalë këtu. Vera ushqyese. Edhe jemi aromat, ngjyrat, gjithçka tjetër i ka ja. Të kompletuara. Pa kus fare këtu. Një tavë. Dhe po më kemi tani. Furën të ndezur po. Furën e kam të ndezur po tani. Ti shijoj kafe. Nuk do merrem tash me. Po vendos tavën të piqet në furrë dhe bëjmë pak pushim dhe për kaluar tek të lumshit duart, vërtet. Të kalojmë tek receta e dytë pas publicitetit, do të rikthehemi përsëri në Reze Dielli. Jemi rikthyer në kuzhinën tonë për të vazhduar me recetën e dytë, sikundër ju premtuam. Tava është duke u pjekur me patulxhanat role, ne kemi bërë gati tryezën me produktet e recetës tjetër. Kemi pasta, pasta. Fluturashka. Po, omlet mund t'i themi. Sepse ka vezën, kur është po, kur është baza vezë, qumësh, dia, është omlet. Por, po të duam ne mund t'i themi pasticin e tigan. Por, po të duam ne mund t'i themi byrek. Pra, si të doni ju. Në më thonë, kur kemi recetat të tila që nuk i kemi të qartë, ose jo të qartë, por nuk i kemi vendos një emër të caktuar, tregojnë që jemi aq kreativ në kuzhinë, sa kemi krijuar një recetë të cilën mund të aquani si të doni ju, si t'ju vi nga a priori, nga pamja e parë e saj. Pra, zgjohesh, hap YouTube-in edhe thoni, po kjo Albana që ka fut, këto përbërë që ka fut, është omlet, thot njëra. Jo, thot, ja ka fut kot, nuk është omlet. Kjo është ti byreku, po është gjitha në tigan. Për t'u afërsuar, është omlet të tigan. Pasat okay. Të tjerat, ja u lë juve, unë duat ju ja betëm shijen ju. Këtu ku kam majdanozin... Ne do t'a shoj me vëmëndje, unë bashkë me anvisat dhe në fund t'i vendosim... Këtu duat këtu. E kemi vendosur emri, në? Po thjesht të... Ka një përbërës të veçant. Mua më përqen që të marrë një masë të madhe, ta kem në frigorifer, dhe sa herë të më duhet dhe ungel pa gjë për shembull, di që kam produkti dhe produkti kryesor është gjithmonë është prosciutto, produkti kryesor. Po, nuk ka familje pa prosciutto. Prosciutto është si për fëmijët, sepse do mendojmë dhe për fëmijët, nuk mendojmë vetëm për veten tonë. Është gjëja më mirë. Mjafton që tryezat tuaja të kenë tona. Dhe pastaj, të gjitha tryezat tona janë plot me shije. Tona vjen, posaçërisht për ju në këtë gatim. Ka shije, ka cilësi, është masive. Ja. Okay. Dhe? Të gjithë më ta përdorësh atës asja, po ta mbash në për recetat të tjera. Pra du ta mbash, sepse mua më duhet që të... Është një nga produktet më të konsumuara në familje tona, prosciutto, sepse gjenë vënd në çdo gatime dhe më ta grime dhe ta kthejmë në... Mishë të gri për të bërë recetat të ndryshme. Shiko, sa e freskët që është, shiko. Ngjyrë pa ndryshuar dhe ju e dini shumë mirë se s'ka nevojë të them unë. Është më e lehtë, ka një aromë të këndshme. Kur kaloj disa ditë fillon masa ngjit. Që sa e freskët është. Pra bëhet një masë ngjitse. Po. Dhe unë e kam ditë në frigorifer. Prandaj të dua ta tregoj. Qartë. Tjetër çfarë kemi përveç proshutës, kemi vezët, kemi. Atë proshutën kam djathën, vezët, djathin. Edhe djathin, ajde. Andimon ta bëlem më mirë. Vendose pritë Skënderben. Grije prije çfarë do kesh me proshutën se i rendis un produktet e pastiçes së fshatit në Tigan. E shohim pak listën e produkteve dhe ne merremi me kaurdisjen dhe procesin çfarë na duhet tjetër. Kemi dy vezë, një filxhan vaj, një filxhan qumësh, 250 g makarona, ne kemi zgjedhur këto në formë fluture. 100 g djath të but, një tuf majdanoz, salam ose prosciutto sipas dëshirës, zgjidhjeon është prosciutto apulës nga tona dhe krip. Këto janë produktet dhe sikundër e thash prosciutton, do ta kalojmë tek grirësia. Tani, a ta bëj këtu si mendon? Ta bëj tek e madhja apo ta bëj tek kjo? Tek kjo bëjmë. Ganët, i di aq pak se për. Ju e dini që janë me cekta, që edhe të duket pak. Po kam edhe mas. Shtoj aty, vezët. Aty e lëmë, se kemi. Po.
Tani makaronat i kemi zier, si që veprojmë me pastichet. I kam zier me pakës fare krip, në ujë shumë të bolshëm, dhe i kemi kulluar. Po, kulluar dhe shplar. Do të shtoj. Pakës fare piper. Vajin. Masën e vajit. Pra e bënd dhe më interesante si recetë, kur themi pastiche në tigan, edhe më e shpejt. Qumshtin. E largojmë. Të gjitha, opa, i largojmë. Piperin, vajin e shtuam, vezët pa ashtu, tani djathin ndoshta dhe proshuta. Ja. Ka pun puna. Shuk. Edhe radha ndrysho ka pak, me qënëse edhe është diçka ndryshe në... Jo, duhet abit e ke madhja. Mirë ndryshohet. Qa do shtosh aty të parën? Kam mas, prandaj. Edhe dua që atere tek nënta unë e kam ta mam, pakos fare vaj do të shtoj këtu, e lë deri sa muata më bëhet, pak fare vaj sërish këtu, bëj një... Pra në vaj nuk në duhet për të kaurdisur diçka, thjesht e lyem që... Asgjë, unë nuk kaurdis. Në vëndin e tepsis, si që lyem një tepsi, që të mos gjisin makaronat. Ja, këtë këtu. E bëj për zgjerë jenë mirë. Ajde, se që shkjo recet me këtë mënyrë gatimi kështu në këtë formë, shtuam gjysmën e... Se të bëjë dytë më pas, pra ndaj dhe... Mbaj masën. E lë pakës të... Të mpikset. Pa, të më mpikset. Lyra me vaj bën që të mos ngjiten, të qëndrojnë të me shkëlqim, të veçuara. Nuk kisha nevoj fare që t'i shtoja vaj, sepse ju e patë shumë, shiko, edhe ku nuk është vaj, ja. Që nuk kanë gjitur. Ja, nuk kanë gjitur, sepse unë, produktet e mija... Ju e dini tashmë ku i gjej. E di ku, atje ku bërshjeshja jepet falas, ku është pak opracëlik. Nga shtu është. E di se ku? Cilësia nëmër një. E di se ku? Në konat, jam i aty e kam përbalë. Si nuk doli njëherë blof. Ja, ku është konati unë. Si mund të dalësh blof me këtë cilësi? Një nga, një prej linjave, sepse aty ka shumë linja prestigjoze të gatimin, një prej tyre kemi zjedhur si që është apo rinditorni, apo e shumë linjat të tjera prestigjoze, ja një hapsir dedikuar një prej supermarketeve konat, qëfar mi zotoron aty, shumë dëshmëria, larmishmëria, estetika, raftet të mirë organizuara, sistemit avullit të ftohtë për perimet, frutat, përmes një cilësie të garantuar të produkteve, mund t'ju sugjerohet llojet të ndryshme të djathin varësi të shijes preferencat gatimeve, verërat të ndryshme, lëngje frutash, gjithçka tjetër, cilësi dhe shërbim cilësor, po ashtu. Tani. Tjetër, moj. Tek tjetra. Në përsh dy pastiche ti. Një në tigan, një në tepsi. Po. Ashtu si që anvisat, mund t'a kenë për më kollaj. Ja. Okej. Shtrohet. Do t'a ndërpresim dheri këtu pak në... Si të dua shti. Desa të bëjdhë una vasha. Lunim dhe pak temperaturën. Mos japim vrull. Pakos fare, që ju, që ne të jemi shumë koherent me ju. Edhe bëhet, unë shtoj proshutën. Proshutën e thërmuar, po e themi shtu. Deri sa, po. E keni më mirë, po të doni ju, shiko, e ngop këtë mas. Gjithashtu edhe majdanozin që e grim. Atë japë shti, atë... Ja, kjo ishte këshilla jonë, kështu që edhe ju besoj, duke marë parasysh se sa të rëndësishme janë këshillat specifike që vinë nga produkte të cilat kanë një cilësi të lartë, do të keni mundësi që të provoni her pasere këto sugjerimet që ne ju tregojmë, ju sjellim, në mënyrë që të përmirësoni shëndetin tuaj në çdo drejtim. Le të rikthehemi tani tek pastiçja jonë në tigan apo në tepsi, si të dëshironi ju, është zgjedhja juaj, shija, dëshira për ta sillat atë në formën që edhe gjithë familja. Tani, Albana ka menduar ta përgatisi edhe në tigan, një pastiche fshati, me proshut djath, me makaronat tuaj të preferuara, me majdanoz gjithashtu. Dhe është procesi i fundit, ky që dominon tani, për të mpiksur dhe për ta sillat atë në formën që duam. Do ta përmbysim pastaj në një
pjatanc. Ne jemi mësuar të përmbysim gjithmonë filxhanin e kafes. Ja, të përmbysim edhe tiganin. E, upa, upa, po, upa, upa. Elam. Gjithmonë me kapak, në tiganë, se të zithi të gatuani në tiganë, gjithmonë vendosni kapakun mbi të. Tani këtu ku kam. Po si, ja, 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 në regull. Bën ankesat e veta, edhe tiganë. O, bëjmë këtë hapjen, avash, avash, një kështri, si kurse, edhe pjesën e djathit. Një në tiganë. Edhe një në tavë. Ja, kështu. Mire, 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 mbulem të gjitha anët. Një për unë dhe për Nikin, edhe një për kalamajqët. Të ta pjekim, që kemë vendosur në tepsi. Madje, jo në një tepsi të thellë, është një nga këto tavat e cekta, të përgatisim tartën, për shëmbull, apo kekun. Dhe gjithçka është gati tani për ta pjekur edhe për ta shijuar. Nuk do shumë kohë për të pjekur, diku te 20 maksimumi, 20 minuta. Aq, aq, është gjithmonë është gjithçka është gati. Unë i them sa gradë, 180 gradë më pas, sepse nuk dua të thoni që dëgjoj Albana na the 25 minuta. Me sobën tonë që ne e kemi, mua nuk po duhet soba flak. Nuk më duhet soba flak, sepse sobat flak janë vetëm... Për tavën e patullxhani. Urdhë, ja. E janë piksur lëngjet e salcës, kështu që tani po e thjella aty që të vendosë edhe... Ja, lëre hapur aty ku e ke, aty... Hajde, njëra ikën, tjetra vjen, vendosim pasticën, sjellim edhe tavën. Aroma që lë, speci, koka e hudrës e vendosur në mes, kombinuar me gjyrat shiet e perimeve të tjera, erzave po ashtu që janë dominuese, sjell një shije fantastike. Ju nuk e ndjeni dot aromën, por ndoshta e shquani kështu me sy për të kuptuar se çfarë shije të mirë ka tava me patëllxhan role, mbushur me atë mishin e grirë, erzat, perimet që i vendosëm duke e punuar, duke e lënë të qëndroj pak brumin. E gatuam në pjesën e parë për ju që sapo e keni hapur ekranin ton. Ndërkohë, receta e dytë ishte pastiçe fshati në tigan edhe në tepsi, në të dyja variantet me prosciutto fule, me djathë, me majdanos. Unë me një pastë që u pëlqen. Pjesën tjetër këtu. Largoj një sherbet. Ne mbaruam me të parën. Kalojmë tani tek. Le të bëhet avash avash avash. Nëse unë do ta hesh të pa bërë normalisht që do shkëputet deri sa. Pas kemi sherbet. Ëmbëlsirë kemi tani, e mbyllim me një ëmbëlsirë, bukur. E kush ka gocën, botën ka, o jashe vetë për baklava. U jo, për lokma, për lokma, për lokma. Lokume? Kemi lokma. Lokma? Lokma me shërbet. Lokma me shërbet, që është kërë recetë, nga vjen kërë termin? Në doni ta dini ju, sepse mua më përqenë gjithmonë të them gjërat e mija të dura. Pa tjetër, zanafila e guzhinës tonë është gjithmonë guzhina me zdetare. Pa tjetër që unë hapë faqe, shkretoj faqe sociale, pa tjetër, sepse... Tezë në kështë e buzhina turke. Edhe kjo është buzhina turke dhe e kam huazuar nga Elona. Një nga visat? Elon, falemderit për ato recetat e mira që ke, dhe jo vetëm Elona. Dhe jo vetëm Elona, kam shumë faqe që unë djekë, pa tjetër... Elona është një visat cila jeton në Turqi, Ankara. Pra, ka... Mua më pëlqen shumë ato loj recetas dhe i shofë. Pa tjetër dhe i ekzekutoj. Edhe mirë bënë që është dëgjerojmë edhe plotan visave tona. Qëfar ke shtuar këtu brënda? Êshtë një brumë, shife? Pas ke një brumë shumë elastikja. Bije këshu avash avash. Pra kanë majan e thatë, jo të butën. Unë gjithmonë përdora të majan e butë, si do mos e bjurejkët dhe një gjithë shka. Te kjo recet duhet maja e thatë, shife? Dhe e risash, ja. Êshtë e aktivizuar. Po, është e pak vaj ndërko. Vaj, mua më duhet e bolik. Dhe nëse të mbulohen këto lokma, të zhyten në vaj të nxet. Të zhyten në vaj dhe më pas të zhyten në shërbet. Që shërbeti është gjithmon, nëse ju keni 2 gota sheqer, atëhere uj është 1 gotë gjysëm. Gjithmon në varsit të masës, tëse keni 3 gota sheqer, keni 2 gota uj. Ashtojnë floriolin, vënda në tigan. Këtu vajnë kam shuar edhe të brumi. Kam shuar pak vaj, po. Kam shuar pak vaj, sepse më duhet...
Pa vitamina ne, unë nuk po të bëj dot. Vaj bimor Florion, ne punojmë me vajin Florion në kuzhinën tonë, sepse na pëlqen që nuk vjen erë kur skuqim, është i pasur me vitamin E, vjen nga Hungaria, ka një ngjyrë të kthjellët, dëndësia gjithashtu, avash. U pendova. U pendova. E hodhi me gjithë kapak. U pendova, ja. A e pat edhe masa e sigurisë është e lartë. E pat çifte. Shkon ne hodhëm gjithë vajin në tigan, po zot thotë se do ta shfrytëzojmë dhe do konsumojmë gjatë vaj. Thjesht do t'i kullojmë më pas. Është i pastër, kullohet dhe e përdorim. Ne e përdorim. Kujdes, kujdes, largoni nga vaji palmës. Vaji palmës ka shumë dëme. Ne themi gjithmonë për produktet kanë benefite, ka shumë dëme. Këtë vaj që ne kemi, shumë mirë, e marrim e kullojmë, e fusim në shishe qelqi. Po. Në shishe qelqi dhe e përdorim për gjëra të tjera. Nuk nxjet, nuk mban erë, nuk kjo, nuk ajo, ka dëndësinë, ka ngjyrën e bukur, ka kthjellësinë. Ky është vaj cilësor, ky është vaj që duam ne. Tani do t'i skuqim tonë se edhe 3-4 minuta na kanë mbetur. Ja, të mëngrohet vaji dhe direkt. Mëngrohet vaji dhe drejsa ngrohet vaji, un po ju tregoj. Me çfarë e zure brumin? Shohim edhe një herë recetën të llokmave me sherbet për këtë brum që un kam në tas. Sepse ka qëndruar, e kemi mbuluar me një pecet, ka qëndruar brumi për të marrë këtë trajt, këtë form, siç e shikni në ekran. Kështu do të jetë pak a shumë që shkëputet lehtë nga luga. Shohim pak recetën, çfarë ju duhet përveç se mielli që pa diskutim nuk mund të realizohet brumi pa një miell cilësor, siç është mielli ynë Ola. Na duhet 2 gota ujë, 3 gota miell, një lugë maja e thatë, një lugë sheqer, 2 lugë vaj ulliri, një lugë kafeje kryp dhe sherbeti, 2 gota i gjysëm sheqer dhe 2 gota ujë. Sherbetin e kemi gati, brumin e kemi gati, e skuqim në vaj bimor. Ja tani, sa të më ngrohet pakës, marrë një gërshër. Niki, tani e punën tonë dhe pa tjetër. Duhet ta zësh aty poshtë, apo jo? Vendosëm në një qese. Edhe në një qese të zakont, nuk ka fare problem. Ja. Dëshiron ta mbash dhe unë të hedh brumin? Po. Mirë. Jo, ma jep lugën, se mbas e mëna duhet që të... Vazhdo, urdhëro këtë këtu. Shpresojmë mos... E mu edhe po e bom. I bëjmë lokmat. Opa. Ma po që ka që se gobilu kjo? Gobilu që kur është e pate? Jam apë të pak të... Kaq, që kaj se duat të mbyllë pas taj. Ja, prit. Mos hap, se gishti im u bëtap. Mere dhe. Kujdese nga fundi e ke... Jo, e kam kapur. E kam zënë grykën. Fare kollaj edhe me një qese të plot plastike. Një qese të plot, pa problem fare, dhe në fund fare, ju hapni. Ajtë sa dëshironi të shtoni në vaj të nxehtë. Tani dua. Do shta provoj me i lugë? Një pik të vogël? Është akoma e pa bërë. A është bërë apo jo? Është akoma e pa bërë. Është akoma e pa bërë. E për do t'i lëmë edhe pak ko. Shifeni, brumi që ndronë në fund të tiganit, që ka të thotë që nuk është gati për të marrë sasin tjetër, ndryshe nëse do t'i shtonim tani në një vaj të tjilë të pa... Jo, ma nuk më duhet. Të pas kuqur, do të kishte dështuar, si rece, kështu që duhet alili të nxehet dhe... A ta bëjmë nesër? Skuqim. Nesër është shtuni. Po, në shtëpi se po vim, në shtëpi jote. Gjithse si u kuptuar e të... Shtoj njërën, shtoj zdo piqe, do skuqet, ja, filloj të nxehet pak vaj. Do të kishim ndoshëm pak më herët, por... Bërshërën. Kështu ti do të skuqim? Opa, ja, një sekundë. Op, ja. Aq? Po, aq. Bravo. Po, kur jemi vetëm në shtëpi, po do prasim komshien. Nënën, vjerën. Po, vetëm do i bëjmë, vetëm do i bëjmë. Po, unë përse të kam ty këtu, ja. Të kam për më të mirën time. Më të voçkla. Më të vogla. Dy fishojnë në madhësin e tyre. Edhe një lokëm tjetër këtu. Të lumë. O, pe këthim brapsht. Në vajin e nxehtë. Këtë këtu flamurim. Këtë këtu, bravo. E servirim pak pastichen në tigan, që ndërko presim që të nxehet vaji se... Nuk e kemi në dorë tani këtë pjesë të proces, rëndësi ka formula e brumit, dhe pastaj për mënyrën se dhe formën që do t'i jep një lokmave, do të keni mundësi dhe ndimën e dikujt tjetër që t'ju mbaj këtë qese. I bëni dhe vetë. Po edhe japim formë me lukë, me si qështë. A, bravo, nuk është se. Do t'a këthim këtë pasticën, apo? Do t'a këthim, po. Mirë, e vendosim, e përmbysim bi një pjatancë. E kalojmë një mirë me shpatullën. Ha,
Hajde se duhet ta mbyllim, duhet të shkëputemi tani. Ligju Albana thotë kjo se jemi në rregull. Ja kështu. 1 2 3 hop. Ah, sa bukur. Opa, ja, pasi që gati, lokmat po ngrihen në sipërfaqe, të lumshin duart. Shihemi me recetat të tjera në ditët në vijim, në fundjavë sigurisht janë lokmat, dhe transmetimet tona. Si që keni, shikoni si që keni, sepse dua që ta japa pra nga skuqa, zhyten në shërbet. Marim atë në gjurën art, avash, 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 sepse... Se u kuptua, duhet ikim tani. Unë jam... Jam shumë akute, pash vaj, vitamin edhe futi shumë ti edhe ja. Edhe ja, te prove pak. Miru pafshim nga kuzhina, shemi pas pak me rezetjeli. Jemi në studio me ekspertin IT-s Tomi Kallanxhi për të folur për mashtrimet online. Mirë se erdhe Tom, kënaqësi që jam këtu. Me ty për të treguar disa udhëzime konkrete për ata persona të cilët ndoshta këto ditë janë bërë pre e disa mashtrimeve në telefonin e tyre, në WhatsApp, teksa kanë marrë një mesazh të dyshimt. Por jo gjithkush është i vëmendshëm, dikush edhe mund të jetë neglizhent dhe direkt e hap atë mesazhin dhe çfarë ndodh më pas. Kanë ardhur mesazhe në telefonat tan duke na udhëzuar se si dhe ku është pakoja që ju kanë bëritur në post. Këta persona përdorin dhe emra të institucioneve të besueshme, si që është për shembull Posta Shqiptare për linkun, në mënyrë që tjetri të mashtrohet letë. Po. Si e ke interpretuar këtë? Po, ja, e shohim, e shohim. Kjo është mesazhi, shohim pak mesazhin që ka mbërritur në WhatsAppin tani, e numrave? Gjë e parë që shikohet është që gjithmonë, a mund të shohim unë të ta shpjegoj aty te ekrani? Patjetër që po, patjetër që po. Pakoja juaj ka mbërritur në magazin, thuhet në mesazh, por nuk mund të dorëzohet për shkak të informacionit ose adresës jo të plot. Kjo pjesa këtu quhet domain, që nga pika e parë deri te slash i parë quhet domain. Dhe këtu rasti konkret domaini është monster. Nëse do ishte posta shqiptare, do ishte posta shqiptare .al. Jo viza.al, .al. Jo. .al dhe jo .monster në këtë rast, ose në raste tjera ka qenë .vip ose një domain tjetër. Por kjo është shumë e rëndësishme që ta shohim. Duhet të jetë gjithmonë .al, sepse domenet .al janë të mbrojtura nga autoriteti komunikimeve elektronike dhe jepen duke pasur një NIP ose një kartë identiteti. E kuptoj. Kështu që gjithmonë duhet jeni të kujdesshëm, duhet jetë domain.al. Duhet shikoni patjetër .al pas slash-it parë. E kuptoj. Jo të gjithë janë aq vigjilentë për ta shikuar me vëmendje. Njerëzit s'mund të jenë vigjilentë kur i fusin një bluzë falso. Për origjinale. Kështu që por duhet jemi të kujdesshëm ku klikojmë, sidomos në për këto lloj raste që ne nuk presim ose mund të shohim edhe numrin e telefonit. Numri i telefonit është një numër që numri jo i ekzistent për vendin tonë edhe për jashtë. Numri ndonjëherë është nuk është e rëndësishme kur çohet një SMS sepse është një numër i automatizuar, por në rastin e parë duhet të shohim domenin. Ajo është pjesa më e rëndësishme, po të shohim edhe në raste të tjera këta individët e kanë ndryshuar domenin. E kuptoj. Njëherë kanë çuar .vip, njëherë .monster, njëherë emrat e tjerë të emrat. Po çfarë i kanë ndodhur me personat që kanë klikuar linkun? Ata që e klikojnë nuk i gjenë gjë, por çështja është se kur klikon linkun nuk e di ai kemi linkun të klikuar apo jo. Nëse klikojmë linkun e shohim pa kujdes jo nga telefoni. Jo, mund ta bëni edhe nga telefoni, por që nuk është të merr një gjë kështu automatikisht. Automatikisht direkt. Nuk të çon në një tjetër dimension. Por që është ai linku, ata të kërkojnë që shikoj se ti do të paguash 20 lekë vjetra që të miratohet pakoja jote. Në të vërtet, ata të fusin në një hapësirë ku ti do të fusësh kartën tënde të debitit ose kreditit. Hap pasapi, pra, të kërkojnë të dhëna. Dhe karta e debitit nuk është e përqeson asgjë. Ata thjesht të kanë, në thonjë se quhet phishing, të kanë peshkuar, duke të marrë këto dhënat, dhe duke përdorur ata më pas këto dhëna për të bërë blerje në përfaqe të ndryshme në internet. Përmes kartës tonë. Përmes kartës tënde. E mira është që në kartat që kanë bankat shqiptare nuk mund të bëjnë dot pagesa pa 3D security. 3D security është kur ti ke futur gjithë dhënat e kartës, por të vjen një SMS me 6 shifra për të verifikuar pagesën. Ka njerëz që i bëjnë këto gabime që kam rastisur unë me persona shkruar... që i kanë shkuar tani më nis kodin me 6 shifra dhe ja kanë nisur. Edhe ja kanë nisur. Ose ka shkuar deri aty në aivitetin në mënyrë i justifikuar dhe nuk mund ta. Edhe kjo të fituarit pa marr
pa pritur asgjë. Është ndonjëherë drejt idiocisë, domethënë. Po e kemi ne ndoshta si popull, se përderisa shifrat tregojnë që janë rritur nga viti në vit raste të tilla të mashtrimeve, si për shembull gjatë 2023-shit, sipas shifrave të policisë, janë 765 raste të evidentuara. Ne kemi parë këto raste të fundit, po diskutonim edhe bashkë, ju that për sociologun. Po. Është përdorur sociologu Yn Gëzim Tushi, i është vjedhur për shkak të vjedhur Facebooku, si si është kjo teknika që ta to hakerat e di çfarë. Ta mashtruesit e internetit, sa hakerë është fjalë shumë e lartë. Është për nivele ta, më po, të larta fitimi. Këta janë në të njëjtin nivel si ai që merr një leve dhe shkryen një derë dorë alumini të një dyqani. Qartë. Kjo është niveli. Gjithsesi do ta shpjegojmë pak edhe si ta kuptojmë që është vjedhur përveç se kur statuset e tilla. Këta çka kanë përdorur? Këta i kanë shkruar njerëzve, i kanë hakeruar në fillim një një profil dhe gjithë miqve të këtij profilit i kanë thënë të lutem, jam duke aplikuar një për një konkurs për fëmijën ose një konkurs guzhine. Pra duke e njohur mirë personin dhe duke e bërë të besueshëm. Duke mos e njohur fare, po thjesht duke qenë që është hakeruar një profil i parë i një friends tëndin, ai shef gjithë bisedat me këtë folur ti. E kuptoj. Dhe ai tenton me njerëzit që ti ke folur së fundmi, dhe që kanë një farë kredibiliteti. Dhe vin mesajet dhe tila që, përshëndetje, jam duke, mund të mundimosh me diçka, vjen pyetja e parë. Mund të mundimosh me diçka? Ai vjen si profil me një emër të caktuar. Si profil me emrin e një Gëzim Tushës. Gëzim, ah, okay, vjen ai. Po përmendim emrin tani. Po përmendim ndjes profesor, po që faqja tani është rikuperuar profesorit, kështu që është. Në momentin që ajo ishte e hakeruar, ty të vinte një mesazh nga profili i hakeruar. Shqip, se tani për të shkruar shqip është shumë kollaj me ChatGPT-n, mund të shkruajmë çfarë lloj gjuhë, në çfarë lloj përshkrimi të gjuhë të planetit. I vjen një mesazh, thotë, mund të më ndihmosh me diçka? Eksaktësisht, kështu fillon biseda. Dhe ti, duke besuar, duke njohur, duke patur friends, po, figurisht. Dhe ti thua po. Thot, mund të mundimosh me një link për një votim, ai të nisi link boshtë. Okej. Me një prap phishing që është ti të vendosësh emailin tënd dhe passwordin tënd të Facebook-ut. Pra me një link ku ai mund të mendoj, ne mendojmë që mund të jetë një pyetësor që ati i vlen për një rast studimi dhe na ka ndodhur pothuajse herë pas here me. Ç'a ndodh? Ai është duke të hakeruar. Ai merr ato dhënat tua dhe hakeron Facebook-un tënd. Thot, Facebook-u që hakerohet, thot, do të numrin e telefonit që do të verifikoj je ti, ky që po ndron pasportin apo jo, dhe ta thon. Varet edhe për çfarë regjistruar aty. Të lutem të ka ardhur një SMS me 6 shifra, a mund të më harinisësh pak atë që tu tani duhet të jemi vigjilent. Asnjëherë kodet që vijnë me 6 shifra në telefonin tuaj, mos hanisi askujt. Qartë, sepse ai është çelësi kur hyn në faqen dhe në të dhënat e tua personale. Në faqen edhe tek karta jote. Deri te karta e bankës. Po, jo me të njëjtin pasport Facebook-u, por nëse ty nuk e ja ke blerë erë online. Po. Aty të vjen një SMS nga banka me një kod 6 shifra që thotë verifiko dhënat e tua. Nga të dhënat. Tani nëse ti kushtot mirë pa të dhënat që të kanë ardhur. Imagjino çfarë është duke kërkuar ai. Po thjesht do të. Po shumica e njerëzve nuk e dinë gjë. Po. Dhe e kanë bërë në shumicën e rasteve, biles ka raste që më këtët një histori para pakosh një nga këtët emision investigativ që isha. Ishte fakti që një djali që dhe thoshtë do të gjej punë në Angli, i kishe thënë mjep kartën tënde që të më transferosh mua leket me Western Union. Pa. A i e kështë marrë kartën, i kështë futë e Western Union, i kështë përdojnë dhënat e kartës të këti, që ku përja kalon dhe këj. Po. Dhe tani i kështë dhe mjep kodin me 6 shifra që të ka ardhur nga banka. A i vendosi dhe i merte leket herë pasere, sa herë që donte. Pa i rënë në sy tjetrit, besoj. Jo, me vidjet plot, a i e dinte. Okej. Shumë raste delikate, në fakt. Do më thëmë, nuk duhet t'jemi kaq naiv. Nuk duhet t'jemi kaq të besueshim, se dhe mos në këtë botë që jetojmë në internet. Dhe të me një kuriozitet tjetër interesant. Shtete, si një nëmërë përgjithësi këto i sulme, është vinë nga Nigeria. Nga Nigeria. Por rasti i mesazhit dëgjova që ishte nga Rusia, por mesazhi që vjen në telefon. Nuk e di, ka autoriteti i sigurisë kibernetike, nuk e di ka dalë një konkluzion nga vinte SMS-ja. Atë diku e lexova që ishin nga Rusia, por që personat që sot me teknologjinë ti mund të dukesh sikur vjen nga një shtet, por realisht je nga një shtet tjetër. Nga një shtet tjetër, e vërtetë. Nuk është e qartë. Por që Nigeria të marrë kuriozitetin, vetëm nga mashtrimet në internet, ka të ardhurat në GDP-në e vetë 100 miliard dolar. Wow! Por të shpegu shqiptarë që janë 100 miliard dolar, është mashtrime që nuk janë të zbuluar? I bugjetit që edhe shqiptarë.
Pse sutit të merret, të kemi një grup të merret me mashtrimet. Po, ata janë 200 milion banor edhe. Normalisht edhe shteti nuk është në nivele fort të mira organizative dhe këto grupe prevalojnë. Edhe janë, nuk është janë 1-2 njerëz, të janë call centerat mëdhenj që merren call centera, do të thonë janë secili ka kompjuterin në vet. Paguen me rog për të mashtruar njerëz në internet. Njerëzit të cilët e hapin apo janë bërë prej këtyre mashtrimeve, si duhet të veprojmë? Cili është mekanizmi mbrojtës i tyre? Çfarë duhet të bëjnë? Tani, por janë prej këtyre mashtrimeve dhe dërguan këto pagesa sidomos në këto autoritete, këto sistemet financiare që nuk po ja them emër. Që ti shkon drejt lekët dhe i thua do e kaloj këtij individi. Këto në shumë raste e kuptojnë që është fraud, por ndonjëherë qytetarët insistojnë. Se bien pre, janë aq shumë të fiksuar pas si të dobëruri të pasur më një herë. Po, pas një lloj kontributi, sa që i çojnë këto parat në fund fare bëhen pishman. Unë them që duhet të hanë sa herë, që të kuptojnë që mësojnë përmes gabimit e qartë. Edhe në email kemi parë mesazhe të cilat po, edhe në email keni sincer, fituar këtë lloj çmimi. Duhet kemi shumë kujdes se parë një herë moment që na kërkojnë transferta nëpërmjet këtyre institucioneve që janë rafat kemi mëndje tek domeni, si do të jetë linku, sepse me sa kemi kuptuar nga të gjitha variante dhe llojet e mashtrimeve online, këta persona, këta mashtrues, përdorin emra të institucioneve të besueshme. Në rastin konkret, ishte Posta Shqiptare. Pa. Ose institucionet të tjera në mënyrë që edhe ai që do t'i vi mesazh i personit, ta mendoj që se besoj që posta të jetë duke u tallur me qytetarët. Pra ato e bëjnë si të besueshme realisht faktin, por duhet para ajo pjesa e domenit. Gjithsesi, përsa i takon tani rasteve kur na vitet një profil. Si duhet veprojmë? Është për shembull ndrimi i pasuordit një mënyrë mbrojtje? Ajo është, por në momentin që ne na marrin, na bëjnë këtë procesin e ndrimit të telefonit, është pothuajse e pamundur. Për ta rikthyer më pas. Sepse ai të verifikon këtë numrin, merë numrin tënd, accountin tënd, heq numrin tënd telefonit, vë një numër të vetin, dhe këtu ëndra mbaron. Nuk ka mundësi dhe një specialist nuk ka mundësi për ta rikthyer, jo. Po rastet e mashtrimeve të tilla, janë të vështira për të zbuluar, për shumë nga të dhënat që unë kam, përveç se janë rritur, siç tham, janë 765 raste vetëm për vitin që shkuar. 765 janë të evidentuara, të deklaruara, të denoncuara, nga të cilat 54% janë zbuluar me 440 autor. Okay. Pra, kemi zbulime të rasteve. Shqiptar, apo kanë qenë? Që s'kanë qenë shqiptar, po. Po. Kryesisht të huaj, rasti konkretisht e Rusisë. Afrika është në shumicën e rasteve. Po, Nigeria, siç ju e përmendët. Ndërkohë, pra, nëse kemi një thirrje për rastet e mesazheve ose një apel për shikuesit tan, cili do të ishte? Është shumë e rëndësishme që kodi me 6 shifra që vjen nga Facebooku, nga Gmaili, nga Google-i, nga çdo lloj, nga banka e tjerë, mos e ndanim asnjëri. Qartë. Në rastet e tjera, pra, kur ne kemi dyshime që dikush në ka vjedhur adresën tonë dhe është duke në përgjuar, pra, nuk po merë të dhënat tona, po thjesht po punon paralelisht me ne dhe në duke në përgjuar në bisedat të ndryshme. Qoftë WhatsApp, qoftë Facebook, apo Instagram. Nuk e bëndot WhatsAppin, se WhatsAppi shikohet në real time se ku është hapur në qa aplikacionës tjetër dhe e blokon me njëherë, por në Facebook prapë duhet jemi të kujdesëm, sepse gjithmonë në Facebook na vjen një notification që është aksesuar llogaria jote, vjen gjithmonë një email ose një notification. Gjithmonë është e vëmendja, kupton se ndonjëherë njerëzit janë shumë të pavëmendshëm në shumicën e rasteve, ndajnë edhe këto kode gjashifrore me çdo lloj njeriu të mundshëm. Këto kode gjashifrore mos e ndani me asnjëri, qoftë edhe një familjar tuaj, vetëm fizikisht, por jo digitalisht. Qartë. Që pra mund t'ja tregojmë thjesht kam kartë të kod, as mos e përdorim, as mos e dërgojmë dikujt, sepse ai është kodi sekret i vjedhjes së të dhënave të mëtejshme tuajat, qoftë edhe i numrit të kartës, dhe personat mund të bëjnë blerje lehtësisht nga llogaria juaj. Dhe ju pastaj mund të bëjmë, domethënë, në momentin që jepet një herë kodi, ai mund të bëjë një blerje, pastaj sa herë që tentohet për të bërë blerja, por që ai mund ta vendosë edhe në platforma ndryshme si Facebook ose në platforma ndryshme ku procesori është shumë i sigurt dhe procesori mban përgjegjësinë, por që nuk ka nevojë fare as për këtë pinin në momentin që vidhet kjo karta, kështu që
thjesht nuk dua të tregoj shumë gjëra se nuk dua të shtym njerëzit. Po jo, se ka një lloj të tregojmë vende ku përdoren. Po këto të dhëna që kërkohen vetë nga rrjetet të ndryshme sociale, Instagram, Facebook apo rrjetet të tjera, mesazhe të tjera. Po që të kërkojnë një kartë identiteti për të verifikuar fotot të tuat, kur bëhen për shembull merret një lloj elementi sigurie. Duhet jemi të sigurt, nuk është problem për të dhënat tona? Persona që kanë një farë rëndësie profilin e tyre të media sociale, unë personalisht e sugjeroj që se kanë, mi duhet kjo profili, e kanë të rëndësishën për punë, për... është një industri më vete Instagrami, duhet të thënë kjo. Ose Instagrami, ose edhe Facebooku, dhe më thënë që se përdorin këto profile, e përdorin për punë, për të komunikuar me audiencat e tyre, i sugjeroj që ta bëjnë në një version që është me pagesë, që është një $17, Facebooku i verifikon në real time, dhe ata, aty, security është maksimal, dhe ti mund të rikthesh në çdo moment, edhe sikur ta marrin edhe me numër celularit, me çdo gjëje. E ke fjalën për tikun që merret edhe te Instagrami dhe është një mënyrë me pagesë, ka edhe një mënyrë tjetër pa pagesë. Ka edhe një mënyrë pa pagesë, pa ajo është shumë, duhet kalosh shumë kohë për të verifikuar, shumë hapa të tjerë, pra të kërkon disa mënyra ku ti shpërfaqes që je ky person dhe bën këtë gjë në këtë fushë të caktuar. Por duhet vendos Instagrami nëse ti je ky apo jo, kështu që në 95% rasteve nuk e pranon këtë gjë. Ky element merret kryesisht nga persona të cilët kanë një lloj influence. Janë persona VIP në Por edhe persona që e paguajnë. Edhe persona që e paguajnë. Element sigurie që faqja të mos rri sillet nga një individ tjetër, se kemi pa shumë profile false, me emra të njëjtë. Ose në momentin që profili juaj është i verifikuar, ti e raporton direkte tek në Facebook ose në Instagram, dhe ai e bllokon direkte këtë profilin që ka marrë fotot e tua dhe i ka krijuar një account tjetër. I bllokon vetë Instagrami apo jo? E kuptova. Mirë. Besoj ishim të qartë për mesazhet që kanë ardhur dhe në email kam më shumë akoma më tepër viruse siç themi ne ose. Shumicën e ratëve, shumica e këtyre njerëzve vinë për email, por shumica e këtyre njerëzve nuk kanë edhe email ose e kanë nuk i dinë pasuordet, nuk i kanë verifikuar tamam me numër telefoni etj. Kështu që duhet jetë kujdesshëm. Të kujdesshëm. Kujdes me kodin 6 shifror, përmes Tomit arritëm të shpjegojmë se si duhet të dalloni linkun e sigurt apo jo, të vërtet apo fake, në mënyrë që ju të mos bëjë një pre e mashtrimeve online, të cilat thuhet që kanë pësuar një rritje dhe pse jo... Edhe do shënë të kenë rritje edhe më shumë, sepse jetë ajon po digitalizohet çdo ditë. Është vërtet, duhet jemi të vëmendshëm. Në njëherë do na hakerojnë dhe frigoriferin, kështu që... Të pak të marrin ato element që s'duhen për në frigoriferit të të lënë ato të dura. Po, ndoshta mund të rrisin temperaturën dhe mund të gjesh të ngrirë në mëngjes. Edhe kjo mund të ndodhë. Faleminderit shumë, Tomi, për bisedën që zhvilluam së bashku. Jemi tani në studio me një vajzë të re e cila frymëzon dhe do na tregoj se me punë dhe me vullnet mund të arrij qëllimet e saj, pikësynimet ti çoj deri në fund. Ky është rasti i një korçareje shumë të këndshme e cila la përgjysëm ëndrrën e saj kanadeze për të rikthyer dhe për të investuar dijet e saj, idet e saj në Korç, në Shqipëri me disa projekte. Ajo quhet Elena Demçe. Mirëse erdhe Elena. Faleminderit për ftesën, mirë se kam gjetur. Hajde moj korçare tani na fol pak për veten tënde. Trego pak. Ti sa kohë je rikthyer në Shqipëri? Sa kohë? Vjet në prill. Po bëj vitin. Po bën një vit. Si po të duket, si të është dukur ky vit i rikthimit? Më duket shumë mirë, sinqerisht jam shumë e lumtur. Më e lumtur se që prisja, të jem në Shqipëri. Edhe më ka rikarikuar ky rikthimi im. Të flasim pak për gjithë rrugtimin tënd deri në këtë moshë. Pra, ti nuk e lindur në Shqipëri, ke lindur në Greqi, po jo, në Athinë. Ku prindit kishin emigruar vite më parë. Elena është një fëmijë emigrantës, lindur e rritur në Greqi. Elena që e vogël ka qenë një vajzë e cila ka dashur gjithmonë të mbizotëron një skenë. E mbaj mend që të vogël që në çdo fest shkolle kam qenë e para, po, kam qenë e para që merja mikrofonin dhe posedoja skenën. Gjithmonë ka qenë një vajzë me ëndra shumë të mëdha, të cilat po i realizon avash avash, por që e vogël e mbaj mend që ka qenë ajo e cila me ambicie ka dashur të bëj gjëra, e mbaj mend në për lojra me fëmijët, kam qenë ajo e cila kam dashur të udhëzoj, lujt kështu, loja, vet kështu. Ajo
lideria e grupit, por që tash me Elena e shritur dhe ka kuptuar që gjitha të endrat e saj duhet të me punë edhe me mund të t'i arri, sepse absolutisht asgjë nuk është e thjesht. Thjesht, më vjen keq kur shikoj njerëz të cilët kanë harruar ato endrat e tyre. Që të vegjër. Sepse ashtu i ka ardhur jeta dhe ndoshta nuk i kanë rikthyer zbuluar brenda vetes. Sa kohë qëndrove në Greqi dhe si shkove në Kanada? Çfarë kishe vizionuar në mendjen tënde, çfarë të priste në Kanada? Si kishe menduar ti Kanadan? Në Greqi, gjithë jetën time kam jetuar në Greqi, për një periudhë të shkurtër kohore u riktheva sërish në Shqipëri, ku realizova gjimnazin. Edhe më pas në Kanada kam shkuar më bashkim familjar me ishte periurën tim. Pra të trojshë a i në Kanada, sa ko jetove aty? Po thuaj se 4 vjetë. 4 vjetë. Si e kishe menduar? Qërë mendoje ti para se të shkuar në Kanada? Duke qënë se që është shëndra amerikane, shëndra kanadeze, një shtetë gjigantë dhe ku të gjithë, kur shkojnë duke shumë të vegjel për balë gjitha të shteti dhe ritmit jetës që të ofronë. Ti si e kishe menduar Kanadan? Kanadaja është një vend shumë iftot. Më pas e kuptova, që fillimisht në Kanadan e kam vizituar 2 herë, Kur jetë turiste, çdo gjë është shumë e bukur, sepse arrin, shikon të gjitha, është një shok kulturor fillimisht, sepse shikon ambientin, shikon ndërtesat, shikon stilin e jetesës, dhe thua, o, diçka ndryshe, diçka e bukur, pas kemi qënë, po, ndërtesat, dhe çdo gjë, po. I vrullë shumë është, dhe punosh shumë fort. Edhe a që më tepër, do më thënë, kur thjesht e shion si turiste, është ti të gjë, ndërsa kur shkon jeton, edhe jo vetëm në Kanada, Por në çdo shtet tjetër, Kanadaja është klasë punëtore, ashtu si Amerika, ashtu si Gjermania, si Anglia, kur arrin të jetosh, e kupton vërtet realitetin e jetesës atje, edhe kupton që çdo gjë nuk është ajo fusha me lule, si që kam një shprehje që them, që nuk është fusha me lule Amerika dhe Kanadaja është. Qartë, ti punove aty apo jo? Qëndrove 4 vite dhe ndërkohë gjatë këtyre 4 viteve, patjetër që u more me punë. Fillimisht, që në momentin e parë që kam shkuar në 2019-ën, atë shpirtin e si përmarsi, gjë e parë, mendimi parë është, okej, duhet të nisë diçka timen. Edhe kriova një biznesin tim, një dyqanin tim online, më sakt, me primtime bluzash, e cila nuk me ecit e shumë, me dhe në drejten, edhe vendosa që, okej, duhet të bëjt diçka për të rritur financat e mija, kështu që nuk isha zgjidhje tjetër për pos faktit të që dëgjoja një punë normale dhe standarte. Kështu që nisa punë si një shitse në një furbuke. Edhe jam shumë falen... Ajo puna ishte shumë e vështirë, të më thënë në përgjithësi. Pra, një vajzë e re që aspironte të bëhesh e dikushi dhe të realizonte ëndrat e saj në fushën e si përmarjes, apo ato pasione që ti kishe mbartë dhe kishe marrë me vete nga fëmiria, u stacionuan në një punë që nuk e kishe menduar kur për të bërë, apo jo. Pra, fillove punë në një furbuke, shitse. Sa orë punoje? Ishte një punë e cila nuk më përshtatesh e fillimisht, edhe punoja orë të zgjatura, por që për çdo gjë janë falënderuese në jetën time dhe më njohin. Çfarë të mësoj ajo punë? Sepse çdo gjë ndodh për një arsye, më mësoj që unë nuk jam kjo. Nuk jam, e kuptova që unë, Elena nuk ka rindur që të punoj në një punë të zakonshme, apo të bëj një jetë të zakonshme, ose mesatare, Elena ka lindur për të arritur shumë, për të bërë më shumë, për të dhenë botës më shumë, edhe botat i ja pasaj. Këto i athoje vetes, apo i athoje edhe ishte fejuari që e përmonde dhe asa të mbështeste a i për të shtyrë dhe për t'i bërë realitet këto që kështë në menduar? Por që duhet fillimisht t'ja thuash vetes tënde, sepse ti e i vetëmi personi cili mund të shpëtoj vetën tënde. Nëse jene një piktull të jetës tënde, i vetëmi person që mund të vidhe t'jap një dorje ti, sa do që të thot dikush tjetër ti mundesh, ose nëse ti nuk i thua vetës tënde, do t'a kesh të pa mundur. T'a kesh të pa mundur t'a arish ati ku do. Në shifra, sa i duhet një çifti në Kanada për t'jetuar e për t'bërë një jetesë normale? Një jetesë me një mirëqenit saktuar, mbi 5.000 dolar kanadesë, për t'jetuar ashtu si që duhet. E arrite? E arrinit bashkë për të siguruar letemi jetesën edhe... Kushtet që... Po thuajse, paka shumë. Pas të që fërdojnë, Elena? Ti punove bërë këtë punë. Okej, kuptove që
ti mund të jepi më shumë, ti mund të realizoj e diçka më tepër, më shumë për veten tënde. Unë kuptova që kryesisht arsyeja pse jam këtu sot nuk është vetëm të shpërndaj historinë time, por është edhe të inspiroj dhe shumë vajzat të cilat ndoshta më shohin sot, edhe gjejnë veten e tyre përbrenda historisë time, që ato mundën të realizojnë çdo gjë. Është fuqia e mendjes në momentin që ti vendos një qëllim vetes tënde që unë nuk e di se si do realizohet kjo gjë, por e di që do realizohet. Arrin të bësh çdo gjë që ti ndoshta as nuk e ke imagjinuar apo vizualizuar akoma. Kështu që unë, siç u thash, e vogël e kam parë veten time nëpër skenë. E kam parë veten time të motivoj dhe të inspiroj qindra njerëz. Edhe kjo ishte si një krimi vogël brenda vetes time që më hante çdo ditë që ti je më shumë, ti meriton më shumë. Unë jam ndërmend me disa fotot të tua, ti je ajo që mbar mikrofonin? Unë jam ajo që mbar mikrofonin me Rose sot. Tani pas rasie, kombinimi. Tani pas kaq vitesh, pra sot je 25. Ti nuk ke një mikrofon në dorë, po ti ke një Z për të folur dhe për të inspiruar. Mendoj se zëri im mendoj se që prandaj kam dashur që gjithmonë të kem mikrofona dhe të dëgjojmë sepse zëri im ka një fuqi shumë të madhe që përpos pozitivitetin që ma thonë që e kam dhe dua ta shpëndaj, dua që gjithmonë Elena të mbajtë mend për diçka pozitive. Në çdo takim, në çdo person, në çdo ambient, Elena të sjellë të frymën e saj pozitive. Bukur. Tani, qëndrove 4 vite në Kanada, 3 leksione që të mësoj Kanadaja. Ti le Kanadan, vjen në Shqipëri, do të punosh këtu dhe je prej një viti. Do të zbulojmë pas pak se për çfarë dhe çfarë me çfarë merret Elena këtu. Emigracioni është shumë e vështirë. Për të që do të shkojnë emigracion, duhet të jetë shumë i fuqishëm ndërisht, sepse emocionalisht të shkatëron. Do thoja familja është shumë të dobëson emocionalisht kur je larg familjes dhe kur e di që nuk mund t'ju gjendësh pranë. Prindrit janë këtu apo në Greqi? Prindrit janë në Greqi. Në Greqi. Edhe ishin ata dakord që ti të largoheshe nga Kanadaja dhe të rikthehesh të jetoje në Korçë? Ata janë dakord me çdo vendim timin, sepse në fund të fundit dua lumturinë time, kështu që nëse unë dua të bëj diçka, ata do më mbështesin deri në fund. Edhe e treta është që tashmë kam kuptuar që s'ka si vendi jot. Kemi ta dëgjoj për shumë të rinjtë të cilët ndoshta janë duke menduar për të lënë vendin, për të shkuar jashtë, për të punuar, për të gjetur veten aty, por që ka dhe nga ata që rikthehen në vendin e tyre. Mendojnë se këtu mund ta gjejnë veten më mirë. Dhe ky është rasti i Elenës. Ndërkohë, me ishte fejuar për këtë arsye ka qenë dhe ndoshta ndarja shkëputja juaj, të mbështetja ai për këtë vendim që morën. Po, më kanë mbështetur, arsyet kanë qenë personale, nuk është se ne kemi marrëdhënie të jashtëzakonshme tani. E mbështes dhe më mbështet në çdo gjë timen, por që kaq ishte ndarje sipas mendësisë, le të themi kanadeze, si ndaj njerëz tani, si e përjetoi një ndarje në Kanada? Është ndarje normale shqiptare. Jo, duke qenë se keni mbetur miq edhe të afërt me njëri tjetrin për të mbështetur dhe për t'i uruar secilit të gjithë të mirat. Gjithsesi, pra, po, mund ta vazhdoj. Jo, do të thoja të pjesën e rikthimit tim në Shqipëri vendosa të jetoj kryesisht në Korçë. Korça është një vend ku ndihem si në shtëpi. E ke atë ndjesin që home sweet home, më në fund jam në shtëpi dhe kam vendosur që të rikthehem. Ndërkohë në Korçë ke qenë vetëm për gjimnazin, ke lindur dhe jetuar në Greqi, ke jetuar pastaj në Kanada. Tirana është shtëpia ime e dytë. Vazhdimisht udhëtoj, por që nuk e di, mua më qenë ajo qetësia, ajo coziness, ajo reatia. Por që kur mërzitem, udhëtoj. Për shumë tani, së fundin të shkoj në Jamaika, pasaj në Gjermani, pas Santorini, kështë sa herë mërzitem, marrë valigjen. Dhe për udhëtime. Si e gjetet i Korçën? Për çfarë të kishte marrë më tepër malli nga qyteti yt? Për çdo gjë, për njerëzit e mi fillimisht, për shoqërinë e vjetër, për ndryshimet që janë bërë ato qoftë edhe të vogla brenda Korçës në ndërtesa, në gjëra them, ah, këtu shtëpia, shkolla ose kafet. Më risolli ato kujtimet e fëmirisë. Rikthimi do të thotë që ta nisësh pastaj nga zero apo jo? Edhe në qytetin e Korçës, ti me çfarë merresh tani? Ku posës tonë puna jote, di që merresh me një kompani ndërkombëtare, apo jo, dhe e pozicionuar... Punoj online, unë jam mentore, faktikisht kam në 2021-shin, nisa një bashkëpunim me një platformë edukative, qëllimi është
Tërësisht në kuadër të edukimit, jam mentore dhe trajnere mbi fushën e tregjeve financiare, ku edukoj njerëzit se si mund të jenë fitimprurës mbi bursën, mbi kripton, mbi aksionet. Çdo gjë siç e përmendash në kuadër të edukimit, absolutisht nuk kam asnjë akses mbi kapitalin e tyre, thjesht edukoj që këto gjëra përzgjedhja dhe rekrutimi i tyre është ndërkombëtar apo vetëm për tregun shqiptar? Kryesisht punoj me shqiptar mbar bote, e kam sjell këtë mundësi me Shqipërinë, për herë të parë po sjell gjithë kompaninë brenda në Shqipëri. Edhe kompania, domethënë, për pos faktit që jam mentore, ka mundësin që të të ofroj dhe pjesën e karierës, ku ti bësh pjesë e marketingu dhe ke mundësin që të rritesh dhe të zhvillosh në nivelin e marketingut brenda kompanisë. Prej një viti ke filluar të kesh këtë punë? 2 vjet. Je kënaqur? 2 vjet. 2 vjet. Pra një vit e vazhdove që andej, si u lidhe ti me këtë kompani? Pra nga shitësia në një forbuke, kalove në një kompani ku ti përmëzon edhe drejtën. E manifestove. E manifestove. Unë besoj shumë tek ligji i tërheqjes, tek fuqia e mendimit dhe gjithmonë doja një punë online. Ditëcila është dëshira ime më e madhe, ishte që të më dojshë e thjesht një laptop edhe wifi dhe të mundesh atë të udhëtoja. Qëllimi ime i madh është të udhëtoj. Të udhëtoj, të shikoj botën, mendoj se bota ka, siç e përmenda edhe më përpara, ka shumë për të dhënë Elenës dhe unë shumë për të dhënë botës. Kështu që e gjitha online, në TikTok, ishte një vajzë e cila e promovonte, e thash, shumë skeptike, absolutisht shumë skeptike, mbaj mend si tani veten time, tesha këto, nuk ka mundësi, se si mund të realizohet kjo gjë. Nga mungesa e informacionit njerëzit bën shumë skeptik edhe shumë dyshues, është normale, por thash, okej, di çfarë, bota e përket njeriu që guxon, kështu që dhe unë do guxoj. E ti guxove, lë Kanadan, pa ndoshta pro apo me mbështetjen e familjarëve rreth e përqark, dhe ti erdhe këtu, vazhdon punën tënde online dhe vazhdon dhe udhëton. Ja del nga ana financiare sa i duhet një vajzë si Elena, shpenzimet e saj për të mbuluar udhëtimet, për të mbuluar shpenzimet ditore, jetën këtu dhe gjithçka tjetër. Shumë pyetje interesante, sepse kur u ktheva në Shqipëri, më duhesh të kalkuloja dhe të thoja, okay, Elena, tani duhet të dish sa lek minimalisht duhet të fitosh në muaj dhe të shpenzosh. Në muaj. Nuk do them në ditë, do them në muaj. Baza për mua është 3.000 euro. 3.000 euro? Po. Çfarë bën me 3.000 euro ti? Udhëtoj shumë, edhe reinvestoj tek biznesi im. Është shumë e rëndësishme të reinvestoj. A ke aq fitime sa të mbulosh edhe shpenzimet mujore, pra nga puna jote? Po, siç thash, domethënë punoj shumë, jam workaholic, është një shprehje në anglisht, jam domethënë e apasionuar pas punës time, adhuroj shumë punën time, e dua, edhe jo vetëm si punë, por që punoj me njerëz, edhe gjithë kjo më jep shumë energji, domethënë ideja që mund të ndryshoj jetën e një personi më motivon. Më motivon shumë. Sa të rëndësishme janë për ty paratë, Elena? Paraja është një... A të bën ajo të lumtur? Paraja është një mjet. Për mua, nuk, paraja si para nuk të bën të lumtur, por çka ofron paraja të bën të lumtur? Mendoj se paraja ka aftësinë të nxjerrë më shumë nga ajo çka ti je, edhe të nxjerrë në pa. Kemi këtë limitin që ne i themi vetes ose edhe njerëzit e tjerë që paraja të bën të keq. Por jo, paraja, nëse je njëri i mirë, të bën akoma më të mirë. Jo, të bën akoma dhe më të mirë nga mundësia që të japësh më shumë, që të ndihmosh më shumë. Nëse je i keq, do bëj më shumë të keq. Kështu që paraja nxjerr në pa ajo çka ti je dhe shumë fishon. Paraja është një mit për të realizuar gjithë ato ëndrrat e tua. Po, ti mundesh, është slogani që shoqëron ëndrrën amerikane, ëndrrën kanadeze. Vazhdon të frymëzoj këtë slogan? Po, madje në gjitha trajnimet e mi, të zhvillimi personal, sepse ne unë fokusojmë shumë tek zhvillimi personal mbi njerëzit që trajnojnë, tashme kemi trajnuar mbi 500 veta shqiptar, ku donë për botë, edhe një nga trajnimet që ti mundesh, sepse realisht ti mundesh. Ndërko, me pasionet e tira, qëfar bëhet? Të skenës, të performancës? Se për pasionin e parë të udhëtimit e morën vesh, të zhvillimit personal, po e po? Për pos profesionin tim dhe punës që bëj, kam shumë ëndra, normalisht, një nga ëndrat e mia, madje, kur kam qenë në Kanada, kam shkruar, kam ndenjë dhe kam manifestuar 25 vende ku dua të udhëtoj, sërish shkojmë tek udhëtimi.
Dhe do përmend vetëm 3 prej tyre, sepse dua të jap një shije tek atyre. Për shembull, dua të ha sushi në Japoni ose dua të shtrihem në dëborën e Norvegjisë duke parë aurorën. Ja momente të cilat mendoj që duhet ti manifeston këto, siç i manifestove kthimin. Edhe normalisht që dua ti bëj prindërit e mi krenar, çdo ditë përpiqem ti bëj krenar, ti mundsoj çdo gjë që ata dëshirojnë. Të jem një inspirim dhe një motivim shumë i madh për vëllain tim të vogël. Të më shikoj si një idhull, ka qenë një... Edhe vazhdon të jetë një ëndër e cila procedon. Ndërkohë, kemi një, le themi, projekt të shpejt që do të ndodhi tani që ti e organizon dhe dëshirojnë që të ndashmëre, duke qenë se jemi dhe drejt fundit, na e trego dhe projektin tënd që e kemi manifestuar dhe me zi pret të ndaj me publikun. Po, në datën, projekti më të jafër të i tartmës është se në datën 19 prill, të Hotel Plaza, do organizojmë një eveniment spektakolar, një eveniment të magjishëm, ku për herë të parë ndodh një mbrëmje gala, ku njërës shumë të sukseshëm të fushës, mentori im, i cili po vjen nga Kanadaja, njërës nga Gjermania, gjithashtu shumë të sukseshëm, do vinë dhe do kemi mundësin të takojmë me njëri tjetrin në shoqërin dhe të një kokteili, ushimi, dhe gjithashtu një trajnimi të jashtëzakonshëm. Kështu që 19 prill, ora 18 tek Hotel Plaza. Mund të bashkohen ata që kanë dëshirë për të marrë pjesë në zhvillimet të tilla të kësaj natyre? Mund të bashkohen kushdo që ka dëshirë, po. Gjithë informacionin gjeni edhe tek profili im në Instagram. Për gjithë ata që janë të interesuar, të vinë, takojeni dhe të njihen nga për këtë mundësi. Shumë sukses, duke sjellë dhe emra të njohur të fushës të zhvillimit personal nga rreth e qark botës, Elena i sjell dhe organizon këtu në Shqipëri. Kështu që bravo, urime, shumë suksese për gjithë. Ishte kënaqësi. Mundësitë që i ke dhënë vetes për të zhvilluar edhe për të ndjekur ëndrën tënde. Të pyeta për jetën sentimentale, si vazhdon, merresh ke kohë, merresh me veten tënde për të ndjerë mirë emocionalisht? Më në fund e dua Elenën, sepse për një periudhë shumë të gjatë nuk e kam dashur, edhe e trajtoj mirë, duhet ta trajtojmë veten tonë mirë, duhet të kuptojmë që ne jemi të vetmit ata të cilët do sjellim çdo gjë që dëshirojmë në jetën tonë. Kështu që normalisht që e trajtoj, përpiqem që çdo javë të ta trajtoj me spa, me trajtime estetike, edhe vazhdimisht, domethënë ti tregoj se sa shumë e respektoj dhe e dua, sepse është shumë e rëndësishme mënyra se si i flasim vetes tonë. Dikë tjetër do Elena përveç vetes si e pozicionuar emocionalisht? Momentalisht jo. Momentalisht je fokusuar te vetja, te karriera, te zhvillimi personal. Tu uroj shumë shumë suksese. Faleminderit që erdhe dhe tregove historinë tënde këtu në Rezi Dielli. Kjo është Elena Demçe. Faleminderit dhe juve që na ndoqët. Ju uroj një ditë të bukur. Shihemi nesër me Rezi Dielli.